falënderit. Komisioni për legjislacion shqyrtoi dhe miratoi projektligjin për sigurinë në punë në veprimtarinë minerare dhe atë për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë. Përsëri pa praninë e deputetëve të tre partive opozitare, Komisioni për legjislacion në mbledhjen e radhës nuk e miratoi projektligjin për procedurën e përgjithshme administrative. Deputeti Armen Zema i tha se si komision nuk duhet t'i japin dritën e gjelbër këtij projektligji, me që i njëjti do të ketë probleme në zbatim. Ky projektligj, kështu si është, edhe pavarësisht amandamenteve propozuara, disa pika që është mundu funksionin komisionin fjalë të rregulloj, nuk e përmbushin këtë rregullativ ligjore, dhe unë konsideroj që duhet akoma punë të bëhet këto. Nëse ky projektligj shkon në këtë formë, do të ketë dualizma, qoftë edhe të koncepteve, qoftë edhe terminologjisë, edhe të tjetë i pazbatushëm praktik, mbi të gjitha do të jetë një problematikë sidomos për sistemin e drejtësisë apo njerëz që janë në palën e konfliktit administrativ. Deputeti Zemaj dhe antarë të tjerë të komisionit vlerësuan se projektligji duhet të kthehet mbrapsht bashkë me rekomandimet e komisionit për legjislacion. Ndërsa kryesuesja Selvia Halimi konsideron se projektligji duhet të kthehet komisionit përkatës dhe jo sponsorizuesit, Ministrisë së Administratës Publike, edhe të dy komisionet të punojnë së bashku në ndryshimet e tij. Nuk kemi arsyet një të kohë që të kërkojmë nga sponsorizuesit gjithsesi Ministria përkatëse që ta tërhek projektligjin, por t'i jepim vërejtjet tona në formë të shkruar në komisionin funksional. Deputetët u pajtuan që të kthejnë amandamentet e komisioni përkatës dhe së bashku të punojnë në ndryshimet e nevojshme. Përveç miratimit të projektligjit për siguri në punë në veprimtarinë minerare dhe ati për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë, në mbledhjen e sotme komisioni procedoi për në kuvend edhe projektligjin për mjekësinë ligjore dhe atë për administrimin e pasurisë sekuestruar.